Să din scriptă. Scriptă, scriptă. Să te cuptoj, shpite. Nuk të cuptoj. Më sa këtë cuptoj. Më sa këtë cuptoj. Më kuptam. Po, të cuptoj. Dhe unë e uregur kam drejt, me ty. Në, nëse më kupton, unë jam shumë i qetë. Vetëm të ishte i qetë, më shpiti. Nëse më kupton, unë jam shumë mirë. Nëse ti i e qetë, hajtë, unë atë duaj, që ti ishte i qetë. A e qetë? Po dhe unë duaj që ti ishte i qetë. Jo, se pësaj. Me këto? Se? Se pësaj. Nuk e pësaj. Me gjithë to? Ti më në qetë? Me gjithë to qa? Ti e më në qetë. Po ti nuk bën përgjegjësi për fjalën që thua, s'ka çfarë bën ti. E maj përgjegjësin për fjalën që thën, por nuk kupton të dalësh mos se kuptojmë. Më. Thjesht ti nuk më jam mbrapsh, ti nuk më jam mbrapsh atë që ti apo një sekond. Shiko, çfarë thua ti? Çfarë thua? Një sekond. Një sekond. Jo, jo, disi është puna somari i gjithas, është që ti kur në momentin që mua më ke vënë dyshim atje jashtë, mua po, më ka ikur. Po ti e mbyll me një të temë, ja ishte ti që mbyll gjëra, mos më fiksoj. Unë nuk jam qenë kur në para, në mua ka ikur truni. Ai e ti ky njeriu që i mbyll gjërat dhe nuk i diskuton më, se ma the dia më. Ai e ti ky njeriu. Po për çfarë më prap më ti këtu më bën? Po se e ndjej që ti nuk po sillesh më i soj më, e sikur nuk po sillesh më i soj më. Nuk e di si. Se di. Si. Nuk e di sikur më ndis, nuk e di. Mbaj distancën? Kur më shpëti? Po ashtu e ndjej, po pse më pse flet kështu? Pse më flet? Kur më fakte? Se di, ore me ndjesi sikur nuk po sillesh i soj si në fillim me mua. Kur? Po sa tyre që ndodhen? Një ditë më mbasisha, shumë mirë. Dhe ti e di, dhe duke ta thënë dhja unë që unë jam i lumtur, kur ty kam afer, ti më pyet mua pse i lumtur. Do të çfarë bëni? Po. Si po më? Po mirë pra mirë. Si po më, dalë më se më ka kryqëzuar më këtu më, për ty. Kuj, ta shim, do merem i, nuk si do merem, më intereson tjerë. Vjen që më në ti? Unë nuk të qëlloje. Nuk të qëlloje. Me këto? Nuk të qëlloj. Me këto që unë të kam dhënë ty aty s'ka dhënë. Unë jam por gjithë, po një gjë. Ha? Ç'a është kjo? Nuk kur, nuk kur ka ndodhur kjo që unë s'kam dhënë ty? Unë kam ngrënë veten për ty. Unë kam ngrënë veten, kam shar veten për ty. Ku e di çon do të brenda? Si kuptoj çfarë do të bësh zonë? Po e kërkon vetë. Jo, nuk po e kërkoj vetë. Po e kërkon vetë? Jo. Po e kërkon vetë? Jo, s'po e kërkon vetë. Nuk po e kërkoj asgjë vetë, thjesht... Që ka thjesht tu, s'është thjesht? Thjesht nuk më duket sikur nuk po sillesh një soj. Kur më, tani më gjës? Me mu. Tani më gjës? Kur më zonë? Që ajo momenti aty jashtë, që moment... Kur dje ishim putë për qafo, do vishemi me të bardha nesër, kur më shpiti? Pa. Kur më? O duke më dola? Jo. Ja nuk më duke është budala. Okej. Shumë mirë. E të kuptoj. Mos hik. Nuk hik, jo të kuptoj. Por, të themi gjë. Ja mund budala i këtu. Hajde ullo. Ja mund budala i këtu. Hajde ullo këtu, flasim. Të themi gjë. Të gjithë dinjëm. Pa. Po e di kush është jam e keqen? Po. Ku ki njën vetëm. Edhe? Dhe? Nuk kam ku njën vetëm. Pse? Se shko që ma betë është bëti. Unë thjesht du... Nuk është thjesht doja është pat keq. Tu nuk ka pat keq. Tu nuk ka pat keq. Qa do me diti? Me fjallë? Unë të bëj me vebra më. Me fjallë? Me fjallë? Lidh puzzle-in zonë, lidh e puzzle-in. Po e kam lidh në puzzle-in. Si, si e ke lidh puzzle-in? E kam lidh puzzle-in. Thjesht ndu. Thjesht çan. Un kam shef me art me të pyet. Me lirin mos më përdor. Malle, jo, dut. Mos më përdor. Dut. Kem lirin me të pyet. Me lirin më të malle, nëse ka. Ne kam dhënë lirin më të përdor të kartë. Ne kam dhënë lirin. Jo, më jo. Ça jetu fol, po blet paroj, pse s'blet paroj me fol. Jo, po të lutem. Pse s'blet?
duhet të kem të flas me lirin më të madh kur të duam nëse me ty direkt si arroj gjërat nëse kam diçka që më mundon. Okej. Okay. Pse më merr për të keq? Jo, jo mos pa keq. Unë jam tip që si nuk i duhet i maj mrem. Pa të keq, jo, ti do ti mësh. Jo. Sepse unë kur pyet çka ke? Po ishte Elisa, s'do kshu do të flas. Jo, do të çojë se do flisje. Kur pyet ti çka ke? Nuk më kthen dot përgjigje do bi çka dua me Julin. Aty ishte po ta. Më dëgjon. Po tash mos e kap aty se unë tash po sqaroj. Ti harron që unë ti jam. Ti po jo, po kjo është gjë e mirë për mua që ti më nje. Jo, po ndonjëherë është gjë e keqe. Pse? E di vetë pse. Si pse? Jo. Ndonjëherë është gjë për këtë arsye, për këtë gjë që po bën tani. Ndonjëherë është gjë e keqe që ti. Jo, nuk është gjë e keqe, është gjë shumë e mirë. Po mirë. Po, është e mirë. Është e mirë. Është gjë shumë e mirë, po. Është gjë po është e mirë. Është e mirë, për mua është e mirë, po. Edhe për mua është e mirë. Që ti njëherë, okay. Ti lecoj gjëra. Mos më përdor, është... Jo, jo. Është dua kokë. Ti nuk po më përdor, mua. Ti nuk po më përdor, nuk po them atë. Përgoj këtë. A zonë, që po bënë më shpili? Që po bënë më zonë? Që po bënë se vdishe, që po bënë më? Që po bënë se ma kem lëtë pas kokë, që po bënë? Që po bënë më zonë? E merë shdoj gjë, e merë ti me mu, kësë unë sa të them ti gjusë lafi. Që ti s'po më jep mua sa po t'ja pun. Ti ma merë për keqë, ti mu ma merë për keqë, dhe unë e vetë nga gjë, që du të bëjësh, ti e me qarë, du të di me ty, tjerët, mu nuk intereson fare. Kur të ka qëtë duartë me mua, më shpiti, kur të ka qëtë duartë? Po jo, thjesht kam atë ndjesin, kam atë ndjesin që posilesh ndryshe, nuk mund t'a kem. Posilesh ndryshe me ty? Po, ashtu e ndjej, ashtu e ndjej. Kur më zëmë? Po jo, isha po të fut jam, sot isha i lumtur. Po, po gjithë, po nuk ish, nuk është si fillim, nuk është si fillim. Këtë vetëm këtë, dhe kjo më fut në paranoj. Dhe partia nuk isha mirë. Ë? Dhe partia nuk isha mirë, super happy. Po. Super happy kam qenë. Po, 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 shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, por ndryshon. Kur si ndryshon? Ku ndryshon? Se di futesh me nime, futesh edhe unë mendoj çfarë menon ky. Aha. Kupton? Edhe edhe çfarë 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 çon diçka më ndaj. Kur unë dipi me vepra aty. Çfarë çfarë çon diçka më ndaj. Çka ku e ke shqetësimin? Do flas çfarë më ndaj. Jo, po, ku e ke shqetësimin? Jo, nuk e kam, po prandaj po. Jo, jo, do flas çfarë më ndaj. Ku e ke shqetësimin? Po prandaj po të pyes. Nuk ka shpirtje. Ës konstatim, s'është pyetje. Nuk është konstatim. Ti je po pak nga Japon? Dhe nuk të shkthyer ty dashuria nga ana ime? Më shkëthyr, më shkëthyr, më shkëthyr, por... Si, më po të thetë tjetë gjë, më si të shkëthyr, më shkëthyr, por... Nuk duaj që të përdoresh ti? Nuk duaj të më përdoresh? Që është e më betë, më? Që të bëndi të mendosh, më? Që është e më betë, më? Më të thoj me fakte që të bëndi të mendosh, më? Fakti është që... Fakte, fakte, lera atë fjallin, ndjes, është... Nuk është asë argument, asë fakte. Jo, okej, okej. Fakte. Shiko. Fakte, dua fakte. Nëse të interesoj, unë dua fakte, tani. Po, unë kam qenë shumë keq edhe... Edhe? Tis... Unë kam qenë shumë përshimë, se ke marrë fare, dhe me thënë... Spërgjën gjë. Nuk e marrë... Jo, nuk e ke marrë fare. Spërgjën si fakt. Okej. Okay. Dua vetëm një fakt. Një. Një. Jo shtatë, dua një. Ose do flatë që ta mamë mua... Ska fakte. Nuk ke fakte. Po që do të bësh me këgjim? Do të bëshmë vetëm? Gjoja... Qa do të bëshmë? Unë, gjoja funit që dua, është të kesh kuptoar me ty, më nuk kesh kuptoar, se di kush problemi, e di kush problemi, që ti nuk më jep asnjë përgjigje, mo. Ti nuk më jep asnjë përgjigje. Unë nuk du të... Nuk më jep asnjë përgjigje. Nuk më jep asnjë përgjigje. Për gjithë ato gjëra që ndodhin këtu, e vetëm e gjë që thua ti s'ke besim te mua, kaq. Unë them jep një fakt. Truni aty, po pse s'ma jep, pse s'ma merr seriozisht këtë? Unë them jep një fakt. Pse s'ma dhe asnjë fakt? Romeo, pse nuk ma merr seriozisht? Pse s'ma dhe asnjë fakt? Pse nuk ma merr seriozisht? Pse nuk ma dhe asnjë fakt? Pse nuk ma merr seriozisht që mua më ka rënduar jashtëzakonisht shumë ajo pjesë? Po mua më shpirt, sa më ka rënduar dje më? Do pyesësh na një për mua apo kjallën e vetë zit mua? Kush jep, jep ti apo jap punë këtu mua? Kush jep më shpirt? Unë dje i bërë vrerë më qana 7 me tanët. Pse unë si isha dje? Si? Unë isha mirë dje. Ishe mirë? Ti? Krasi me mua? Kujt i ranë?
Kujt i randje? Po pse mu nuk më dhe misoj. Kujt i randje? Nuk më dhe misoj. Kujt i rama, trego. Nuk më dhe misoj. Romeo, nuk më dhe misoj. Qa jetu fort? Un jam këshu që në fillim prime, un jam keq. Po. Po mirë, pse ma po në vlerëson mua të ndjesin ti? Pse ma në vlerëson? Ti po ma në vlerëson, ti po ma në vlerëson. Tani qa po bën? Tani qa po bën? Qa po bën tani mu? Du të pys, du të shfry, du të flas, vetëm ty kam, kaq. Du të shfry, du të flas. Po e kupton që e flas? Pa, e kuptoj, po du të thjesht, nuk kam njërë jungë të. Du të shfry, du të flas. Po mos dhe më hajde se këtu jam u që të mbaj nga rkesa, jepi. Jepi, nuk i ke vetëm ti, nuk i ke vetëm ti nga rkesat, nuk i ke vetëm ti. Po, e di. Se unë nuk e jap vetën, e di. Edhe nuk do të thotë që nuk e kam nga rkesën si ty. Okej, ta heqemi çikët dhe ike, unë që nuk reagoj, unë që nuk reagoj, nuk do të thotë që nuk e kam. Kjo ma ishtë trunin, e këti që qesh. Unë e di që ke nga rkes. Edhe se ke nga rkes, më digja. Zmundet. Edhe që ke nga rkes, unë mundohem të sheshoj gjira që ndoshta jashtë nuk do i kisha pranuar. Ndoshta jashtë nuk do i kisha pranuar. Mundohem t'i pranoj. Shumë gjira që ndoshta jashtë nuk do i kisha pranuar. Se të dua. Oke? Mundohem t'jemi kujdesëm nga kamera. Mundohem t'jemi kujdesëm jo vetëm për publikun jashtë. Jo vetëm për publikun jashtë. Vetë di, është di, e kuptoj. Dhe unë kam nga kesë 7 fisht e ty. 7 fisht. 7 fisht. Dhe mua më do të gjima atje, ti më bëgë të mua betë sot mua. Mua atje më do të gjima, më. Që jetë shuar ti i lundur më gjesë. Mua atje më do të gjima, më. Pse i lundur ti? Ja, ja, nuk është aty, nuk ishte aty. E vjenë këtu ti më përdorë, ti s'me je bekë sa t'ja punë. Ja, ja, nuk është aty. Si s'është aty, më. Unë, ti... Edhe që nge prekur ti nga një gjithë atje që të arsën që ti ke tradit që këtua. Këtë ngarkesën që ke ti, 7 fish, nuk e din të sa ngarkes kam edhe unë, Romeo. Mund po the me fakte, më i leri ngarkes ati, mund po the me fakte. Me fakte, o zëma, me fakte. Edhe mundohem dhe pas atyre gjira vitë për qafoj të bëj, edhe mundohem da për ty ta me veten, edhe zjetë të të besoj, edhe ti më bëgë të më betë, ani? Qa më beti, nuk bëna, nuk... Ti nga hëtë, nuk është normale, më. Nuk është normale, më. Dje për qafojmë i themi jemi vetëm, vetëm në dy këtu, jemi vetëm në dy këtu. Po, hajde, edhe vjen për këtë, edhe vjen për këtë. Si këtë për të, jemi kontradikt komplet, më. Nuk jam kontradikt. U kja fut frikën, zë, më. U kja fut frikën, së përti. Ti më kja fut frikën, zë, më. Nga momenti që më thua të dua me nërma, më kja fut frikën. E kupton që unë jam i kujdesëm duke bërë të mohabet në ty se jashtë percepet po bëj presion. Edhe unë. Jo, më jo, se së shtëm për ty, shtëm për mua. Së shtëm për ty fare, shtëm për mua, si edhe ti. Si edhe ti, shtëm për mua, jo për ty. Unë kam kujdesë dhe kur flasë me ty, mu. Unë kam kujdesë kur dalë kundra një argument. Dilë, se sërse... Si? Dilë, se nuk është se jam budalaqë, unë e di që a themi së qjarë. Po jo, më jo, se aty bjenë mua, po këtëm prapë, mëjë. Mose, mos ki, mos ki këtë... Më bjenë mua, mëjë. Po mirë, se edhe unë kam gojë me folë, edhe unë kam gojë me folë, kështu që... I sqaroj gjërat, nuk është se s'ka shanse... Po që gjërat do të sqarosë? S'ka shanse, nuk kam pas nëjë presion nga ty, po... Kua ke halë, mëjë? Se ti ke një halë, po kua ke halë? E më qëkon sy, mëjë? Dilë të alë. Ta kam frikën dhe kaqë, se s'kam fakte, kjo është. Du me folë, du me u bafa që... Ma ke frikën? Du me folë. Ma ke frikën? Du me folë, du me folë. Se s'ke fakte. Po që shkjo frikë pa fakte, më zemë? Du me folë, du me... Që shkjo frikë pa fakte, më shkjo? Du me folë me ty. Oke, një se mund. Oke, kape dhe këtë gjithë vjetër. Qa, gjoj, keqë kjo. Du me folë, du me marë me ty, du tri me ty. Shumë mirë, vjo, pra, edhe du me falë. Falë me zonë, hajë flasë. Nuk... Hajë flasë. Nuk du me... Frikë pa fakte. Shkjo frikë pa fakte. Shkjo frikë pa fakte. Po që të themë? Po nuk kje që a thua, më. Nuk e kuptojmë se po e bënë. Nuk kje që a thua, më. Nuk e kuptojmë, më, për që a po e bënë.
Mua?